Gjyqtarja Saida Dollani, gjithashtu kryetare e gjykatës së apelit për krimet e rënda, është marrë në ruajtje dhe në mbrojtje nga policia e shtetit, së bashku me antar të familjes së saj. Ka dyshime se gjyqtarja Dollani është kërcënuar nga antar të bandës Emiliano Shullazit, procesit të cilit nuk është çelur ende që prej muajit janar në gjykatën e apelit për krimet e rënda, edhe pse vendimi është shpallur në shkallën e parë në muajin nëntor 2018, në të cilin gjykata e shkallës së parë i shpalli fajtor të gjithë antarët e bandës së Shullazit dhe i dënoi në total me 55 vite burgim. Megjithëse në apelin për krimet e rënda që prej 21 janarit kanë dështuar 8 procese ndaj Emiliano Shullazit dhe 4 të bashkakuzuarve me të, policia vazhdon të qëndrojë në gatishmëri në ambientet e gjykatës, në ditët kur zhvillohen seancat ndaj të dyshuarve si grup kriminal. Por ndërkohë një tjetër njësi speciale po ruan kryesuesen e trupës, që po gjykon që prej muajit prill Emiliano Shullazin, Gilmando Dani, Blerim Shullazin, Endri Qyqen dhe Endri Zelën. Saida Dollani është marrë në ruajtje pasi ka dyshime se antar të grupit e kanë kërcënuar. Gjithçka ka nisur në seancën e datës 23 prill, në të cilën i pandehuri Blerim Shullazi kërkoi dorëheqjen e zonjës Dollani, që u bë pjesë e gjykimit pas përjashtimit nga vettingu të kryesuesit Femi Petku. Pas kësaj seance ka dyshime, thot një burim i sigurt, se të afërm të gjyqtares janë kërcënuar, çka ka sjellë edhe nisjen e hetimeve sekrete nga prokuroria. Njëkohësisht gjyqtaria është marrë më një herë në mbrojtje, por trupa gjyqësore ka mbetur me vetëm dy gjyqtar, zonjën Dollani dhe zonjën Albana Boksi. Ndërsa së fundmi gjyqtarja e tretë, Nure Dreni, dha dorëheqjen me argumentin se kishte qenë angazhuar në një proces të mëparshëm ndaj antarëve të grupit. Më herët në shkallën e parë, dy prokurorët Enid Nakuci dhe Elisabeta Hymeraj u kërcënuan nga Gilmando Dani me akuzën se po e mbanin në paraburgim pa të drejtë dhe se kishin për ta parë çfarë do të ndodhte. Më pas prokurori Enid Nakuci, me justifikimin se kishte probleme shëndetësore, mori 6 muaj leje, duke shkaktuar edhe vakum në gjetjen e prokurorëve që do të shpallnin pretencën. E gjitha kjo solli një situatë të paprecedent, pasi prokurorët refuzuan të përfaqësojnë akuzën e shtetit në gjykatë, derisa pretenca u shpall me një grup të ngritur enkas. Gjatë këtyre javëve të tensionuara, policia e shtetit mori në ruajtje Godinën, dhe e gjitha kjo la të nënkuptojë se drejtësia ishte e brisht para një grupi i cili është lakuar shpesh edhe nga ndërkombëtarët, të cilët kanë dhënë shpesh mesazhe mbështetjeje për misionarët e drejtësisë, që tregojnë kurajo në zbatimin e ligjit.